Në takimin që pati me ekspertë të buqësisë dhe mjedisit, kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës, Roland Bejko, prezantoi 5 pikat kryesore të programit për të ringritur buqësinë. Këtu ne flasim për ndërtimin, ngritjen e qendrave polifunksionale dhe 5 tregjeve ushqimore që do ndërtohen në hyrje të Tiranës. Nga ana tjetër, do të kemi edhe 3 zona të lira ekonomike, që do të përfshi pikërisht gjithë kurorën e Tiranës. Këto zona do të jenë në Kashar, në Arban, do të jetë edhe zona prej Lundrës. Do të vendosin në dispozicion dihma për subvencionin dhe për nxitjen e produkteve vendas, të prodhimit vendas. I pranishëm në takim ishte edhe eksperti i njohur i mjedisit Ramiz Metaliaj, ku tha se Tirana ka ndotjen më të lartë në Bashkimin Evropian, ndërsa mungon ujë i pishëm 24 orë. Ai propozoi edhe zgjidhjet për këtë situatë. Leje të ndërtimit duhet kushtohen me krijimin e sipërfaqes gjelbër. Ujë i pishëm 24 orë, ne kemi burime ujore të bollshme, mjafton që të vlerësohen, të investohet, të cilën në Tiranë. Instalimi i sistemit monitorimit për të matur nivelin e ndotjes tajrit, të ujit e tokës ajo që thash më parë. Bejko gjithashtu zotua se do të rehabilitoj rreth 250 km rrugë për të garantuar daljet në treg për të gjitha familjet fermere. Për ngritjen e mirëqenies së tyre, që është